Ujrat e zeza janë kthyer në shqetësim serios për rreth 1000 banorë të fshatit Ravunik në Korçë. Donëse fshati është vetëm pak kilometra larg qytetit, investimet për rihabilitimin e kanalizimeve të ujrave të zeza kanë munguar. Banorët thonë se gjatë verës situata bëhet kritike, pasi në mungesë të kanaleve të mbyllura, ujrat e zeza derdhen në ambiente të hapura duke shkaktuar jo vetëm ndotje, por dhe duke u bërë rrezik për infeksione. Kanalizimet e ujrave të zeza, thaj, është gjë tjetër. Ujtë të prismë në istual. Shumë të rritë për familjë njërë. Nuk bërë, si do mos kjo e nëzeta njërë, nuk flitë të dotë, nuk dalim dotë mbrapa njërë të vaditim. Tjetër shqetësim për banorët është infrastruktura rrugore, e cila është kritikisht amortizuar. Taksën të dhejrë, të mos si që ka venë. Taksën e kam paguar, shërbim duha të mbej. Në kam bërë atje ku ju leverdis më tepër dhe pjesën tjetër e kanë lënë. Sidomos dhe punë në asfaltit, ka 4 vjet që të ta bëjmë, thot të ta bëjmë nesër, jemi 3 shtëpi pa shtrua, shkojmë në për barat. Ndërko, banorët shprejnë se politikanët shfaqen në fshat vetëm gjatë fushatave elektorale, ku vinë, bëjmë premtime, marin vota dhe më pas nuk duken më.